Mungesa e një treg u ka bërë që fermerët e zadrimes të Dalineve këtë vit të shesin produktet e tyre në anë autostradës le Shkodër. Ata kërkojnë rritjen e një tregu nga ana e qeverisë shqiptare, sepse është pamundur që produktet e tyre të tregtohen pikërisht në rrugë. Mungesa e një vendi për tregtimin e produkteve bujësore po penalizon banorët e zadrimes. Tregtarët bëjnë me dije se më shumë se gjysma e produkteve të tyre po shkon dëm, pasi nuk kanë mundësi tregtimi. Qa për marrë, mas i gjansin e të marrë? Ministri është shumë dopë, se dhe një vaditje. Si e në të zëtë me vadit, ku mi marrë lek? Bostani është sot për sot dhe shesë 30 lek, 25 lek, asisan. Kostën që e kina mjadë për zëtë asë të marrëm atë lekun për zëtën. Shumë në rëndërni. Kam edhe lokë të shpia, po. Shumë dopë, 350 lek i kile qumështë. Ske vlerë, me majtë asë i gjanë, unë jam e smurë. E me dalë të ndilë, me pagu dritat, ujin. Produkte që nuk përshkojnë edhe shumë, po to najton rrugë, shuhum. Levertia është e vogël faktikisht, edhe blejmë, edhe prodhojmë vetë, po nuk ka trek. Problemi është pas e i grumëllemi trek shqitjet, kishtë me kënë mamja. Po shko, për momentin nuk ka gjoja. Për sa ko tregu do të mungoj, prodhimet e fermave të zadrimës në Lezhë do të vjojnë të kalben. Pavarësisht se bashkia Lezhës është në dijenit e kësaj problematike, deri më tani nuk ka bërë asgjë duke i lënë fermerët në mëshirë të fatit.